Kol, si e kje po avionin? Ka ora 8:30, ka arë gabër moshi, ka hinë në atë zonën, një thonë, në stadjeve Lepojës. Skrovatushi, thonë. Ka shku, ka qenu një men atje, në i paj, ka një e gjysorët. Masa një ashtu për aty, masa e gjysorët, he? Ashtu për aty, a njës, për të drak njëna. U e më kenë me bakti atë një livall, e kam njës e krisit junë. Po një dy krisit, një atë vogë, një atë mave. Kër më një atë mave, unë i ditë e sërëzua. Së su një ma, për shu ma. Masa një jumë, shkohen më në gjari, më lënë të shtaj gjithi, më lënë farnimet. Po e kësi dëndurë, më të shkohen më lënë njim. A fitaj, pak, nuk më lënë. Thëm në më bërtitën, me zonë. Tre e më bërtitën, herë bërtitë alë vedhe të nëtë. Dukë më thënë, dagoj, dagoj, po thëm dagoj. E më dagoj. Masa nena, kam shkohë prapë. Tu pa prej dhe ka të nërë me dërbi gjithmonë, kam pa i fukon i forestratë bëjkëni, aty edhe dy, i njëri i të rruje mëse në më afrua njërzit, kurse dy vetë levishin të avioni. Dhe qka mërshin të avioni, qa bishin në makinë nuk e di më ta. Vëtëm se levishin dhe qka mërshin. Në është pëtashkë të veta, pun të veta, pun të tërnit. Edhe ka zdi. Sa veta kanë kanë pra në? Tre, tre më shtetë një më në kanë. Kanë qenë dy vetë në avion? Tre. Tre, në vijas kam parë në tokë. Dy po transportorës që një ishte me nërlu njërës dhe mësë më fritë. Sa metra lag avionit ishte këj personi që bat e roje? 2 metra, 2 metra e gjysë, 3 metra ju. Lag nga avionit? Ja, nga bashkë me makinën? Bus makinët, para makinës, para avionit. Sa ka qëndëru makinë aty? Aty ja. Bashkë? Ata një mund të e kam në rikën pun të emur, lach aty tu ka një jurë gatit. Ne aty ja i 3-3 kësatit, një ashtu. Tërështë e rekurët kanë e aty. Në njoftë e ti kanë apo në njoftë? Absolutisht. Ishin qarë moshe? Tri... Nja i kjenë moshe 35 vjeqë. Tjërti nuk i pashtë, atë i një mungjë si me kanë femë në krejtë. Ni, me dzeze ishte. Aja shkot e brapë. Për shpitu më është e në avion e bjetë e knjena. Me tjetë e prapë, me i burë. Kërë të i burë tjetë i shkurën i dhe. Aja flitë të shqipë. E më tha, aj në dojë, nuk më da më afro. Mua është një 3-4 tjetër që erën, 3-4 tjetër në kënë mas vete që ka njën më afro për unë. Dhe sa metra i një afro ju, kur kesh kutit? Më kënë 50 metra, më lërka, po. Dallove të shka që kishtë në avion? Asë ishen. Ishëm në që i dhe meni ishte zonë e pyët, i të vërse, ishen zonat më lume. Nuk do dhe vëshëm, vetëm shishëm avionin. Edhe këta njështë të u bajtë, po ku i kaj që është në makinë nuk shishëm që mu. Me njerë të aty në dalë, mësua frasit të? A, tri herë fingon. Nalo, lako këtu i të tha. Qa ke e thomë mre? Lako këtu thë pasë pësëm. Masë mërti të thomë vetë. Më i punë e presion. Po thëmë lako dhe herë, lako dhe. Më thëmë më shonë policia. Në të moment unë u lërgohë, me thëmë dhe, se u lërgohë, dishëm se qanë e ta, unë u lërgohë e gjallë. Por më në shonë policia dhe u lërgohë. Qa më duhet, ha? Që më bërirë me zonë kështu, me të nëshëmë. Karmatosër gja ishë? Asë parëshëmë. Sigurishtë. Dëshënë, bra? Dëshënë, dëshënë, i kur të të lagohë me presion, e të bërë në cire të trijë, lagohë i përdojë dhe armë, më në funë, me të ndu me shkota i dhe armë, përdojë i se i. Dhe shka të manevroni në të moment. Ti ishin e lëndim, apo ishin njërë të drekë shumë? Asë të ishëm për lënim, ja, ja. Që të plagosër gjallë ishin? Ja, nuk pashë, nuk pashë. Të dy bashën, të vajoni vishin të makinë, kurse kë ishte me nalbu njërzit, përse nuk më flitë. Ishin mirë gjallë e shënë të sorë, s'ki ishin e i plagë. Absolut, absolut. A mund këtë lidhje kjo me drogë? Së di, për sotë. Nuk e di. Atu i ka mërë shumë për dëshua. Nuk kam... Kur s'ke fakte, në kërmenta është ata ekspertët për atë punë mjënë. Ekspertizë një ka dalë, ha? Dyshime ka? Dyshime ka, dyshime është. A ka në zonat malore këtu? Asë di, asë. Të mbjela? Nuk di. Nuk e di ata. Nuk e kejde? A ken i herë, kanë kapë mjajnë e kanë shu prapë edhe... S'kam... Pra është gjetë një parcet para pak kosh? Ha pra, i parcet në gjetë atje, diku në poshtë, një poshtë edhe... S'kam kënejnë, kënejnë, vazhdojnë me bakti, kam nejnë të në kurnë, s'kam konstatu që. Ti e bari, apo jo? Po bari. Me bakti. Sigurisht. Lajmërove ti kanë masë nëjë? Nuk po të kurme... Pasë me largove, lajmërove ti kanë? Lajmërove kurme se edhe në këta tretirë, aty nuk ishim internet. Ku
rrugë ishëm vakti, s'kam internet aty. Me ofertë s'keshëm telefonin. Kurse këta që erën shpi, këta du t'keshin lejmë në fakt. Se erën tre tjertë, ishte djallë jemë me dy tjertë. Për lajë se se erën aty, momentalisht, këta si erën më afru, këta erën shpi, këta kanë pasë mësime një informua. Asa ta nuk i lanin më afru, bëjë? Ja, po, nësip në. Asa absolutisht. Bile ka thonë njëri, na i mërësorë, më ke marë më një mund e që, dëgoj, se di për nërë. Du t'ke në mënë, dikëm, duo. Jo shkut për ti një mua, boja aty, fillimisht? Po ta, kënë shkut së aksidenti, me një mua shku me tonë menë. Se kur rëzot e avion, dikush hum jetën. Edhe për të dhonë një shku më rrasë, nuk në aprenon edhe. Aty, konstatojmë që ka dëshim. Se t'ishtë një gjonë, së njërës, qëtë e shtonë, hajtë një në nëllë aksident, kemë një këta, i këta. Në një më shumë për t'ishtë për një mua. Po i stradas dhjetë nga ka i? Vërmash ka i ka i e poshtë. Pra ne e kam pove t'u i poshtë ato. A ta personat nuk i një? A pa, absolutisht. Qëpar dialekti i flisë taj, kur t'a largohu? Qëpar dialekti, ta me thonë, hirë kësa i zonë sonë nuk është, që e dialekti. Nuk është zonë sonë. Ta shtë të dhjojë, Shqipoli. Shqipoli, Shqipoli, ja, i fje ma të kufizu me gjunë. Ma të kufizu me gjunë se gjunë tonë. Pra Azverior jo? Ja, Azverior jo, ma të kufizu me gjunë, këtu me i fje me frenume. Dhe ka që.